Një studim i fundit ka treguar se kompanitë ndryshme në të gjithë botën kanë filluar që të revoltohen dhe madje të ndërmarrin edhe veprim sa i takon politikave jo efektive të platformave sociale për ndalimin e gjuhës së urrejtjes në këto platforma dhe duke dëmtuar kështu në një farë mënyre edhe ato për shkak të reklamimit të tyre në këto platforma dhe nga ana tjetër ka qenë pikërisht një studim që ka treguar se 1/3 e kompanive më të mëdha në botë kanë filluar të rimendojnë edhe njëherë strategjinë gjithë e tyre për reklamimin në rjetet sociale duke pezulluar ose duke ndërprerë fondet ose financat që jepnin për këto reklama në rjetet sociale. Ka qenë Federata Botërore e Reklamuesve që ka bërë këtë studim, duke treguar edhe një të dhënë tjetër, duke thënë që 41% e të anketuarve që kanë marrë pjesë në këtë studim, ishin akoma të pavendosur nëse do të ndalonin fushata digjitale për shkak të gjuhës së urrejtjes në platformat sociale. Dhe ka qenë pikërisht shefi ekzekutiv i Federatës Botërore të Reklamuesve që ka thënë që kjo në çdo këndvështrim ndihet si një pikë kthese. Ajo që bie në sy është numri i lartë i markave që thonë se do të rivlesojnë strategjitë e tyre afatgjata të reklamimit. Dhe gjithashtu që ju bëjnë thirrje platformave sociale dhe kompanive që i kanë ato në zotërim që të rishikojnë edhe njëherë politikat e tyre sa i përket gjuhës së urrejtjes në këto platforma. Revolta e këtyre kompanive filloi me një herë pas fushatës në rjetet sociale duke përdorur hashtagun Stop Hate for Profit. Ndaloni urrejtjen për përfitim dhe në fakt ka pasur një ndikim të madh kjo tek platformat sociale duke ndikuar në fitimet e tyre gjatë kësaj periudhe pasi Facebook gjeneron më shumë se 3/4 të ardhurave nga reklamuesit e mesëm dhe të vegjël dhe vetëm gjavës që shkoi Facebook ka pasur një rënje të aksioneve në masën 10%.